Presidenti Lir Meta nuk ka shkelur kushtetutën dhe do të vjoj të qëndroj në detyr deri në 24 korik, kur edhe i përfundon mandati. Ky ishte vendimi i gjukatës kushtetuese që rëzoj kërkesën e kuvendit që votoj me votat e socialistve për shkarkimin e Lir Metës. Në argumentat e renditura nga kushtetuesja, theksojt se... Faktet e paracitura si shkeljet të nenit 86.1 dhe nenit 89 të kushtetutës nuk përbëjnë shkelje të rënda të kushtetutës. Nuk ka shkelje të rënda të neni 88.3 të kushtetutës. Faktet që lidhen me të drejtat në procesin zgjedhor nuk përbëjnë shkelje të rënda të kushtetutës. Faktet që lidhen me mardhënjet me partnerës strategjik nuk përbëjnë shkelje të kushtetutës. Faktet e paracitura si shkelje që lidhen me pavarsin e organeve publike nuk përbëjnë shkelje të kushtetutës. Faktet e paracitura si shkelje të rendit dhe sigurisë publike nuk përbëjnë shkelje të kushtetutës. Faktet e paracitura si shkelje të nenit 94 të kushtetutës nuk përbëjnë shkelje të kushtetutës. Ndodhur në këto kushte, antarët e kushtetueses me shumit së votash vendosën përfundimisht që të rëzojnë kërkesën e kuvendit e mazhurantës duke i dhën të drejt argumenteve ligjore të paracitura nga ekspertët ligjore të presidencës. Për këtu arsye, gjukata kushtetuese vendosi, Shfuqëzimin e vendimit nëmër 55, fraksion 2021, datë 96.2021 të kuvendit të Shqipëris për shkarkimin e presidentit të Republikës të Shqipëris për shkelje të rënda të kushtetutës. Tashmë pritet që brenda një afati 30 ditor, gjukatat të zbardh vendimin e arsuetuar për se cilin antar.